Rikthehemi përsëri në studio të dashur miqë, shpeshherë i thuhet vajzave gjesht princin e kaltër, inshallah e gjen princin e kaltër. Por shumë herë princi i kaltër, sidomos edhe kemi mësuar nga bota, ka rastisur që nuk ka sjellë dhe nuk ka patur vetëm kalin e bardhë, por ka patur edhe problematika. Jo vetëm mbretëritë e mëdha, por dhe mbretëritë e vogla kanë patur skandalet e tyre. Se mendonin që mund të ndodhte edhe në Shqipëri? Në këtë rast nuk bëhet thjesht fjalë për një skandal, bëhet fjalë në fakt për një episod edhe një moment dhune. Ju e dini, e kemi trajtuar edhe gjatë ditës së dhishme sapo ishte raportuar, le të themi, lajmi. Ajo që mësuam gjatë ditës së dhishme ishte se kishte dy denoncime për dhunë nga të dyja palët, nga Prince Leka, por dhe nga bashkëshortja e tij, ende ligjërisht bashkëshorte, por disa mesa di divorci nuk ka ndodhur nga ana ligjore, Elia Zaria. Dhe më pas janë publikuar pamje të rënda dhe të vërtet të vështira. Filmike si fillim dhe më pas janë ekstrapoluar fotografi nga këto. Po, është vërtet, pamje filmike të një momenti, le të themi, debati, por edhe konflikti fizik mes Elias edhe Prince Lekës, ku ajo në fakt dëgjohet dërsa i thot ti ke prekur me dorë babain tim, që të kam bajtur me buk, i ke gjuajtur babain tim që është vetëm 70 vjeç, do të të shoj në gjyq, ti nuk... Dhe më pas dhe disa akuzat të tjera, po, kjo është vërtet, akuzat të tjera për falsifikim edhe të përsa i përket arsimimit të ti. Po kjo është një tjetër çështje. Ne ka shumë detaje dhe shumë element që do t'i diskutojmë hap pas hapi, por e para duat ju prezantoj të ftuarit. Do të flasim me zotin Ekrem Spahiu, ish deputet, kryetari i Partisë Lëvizja Legalitetit. Mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Ina Kolçaku, aktivisti, është me ne. Mirë se vjen Ina. Do të flasim me Flavio Qari, mbies gazetarin, moderatorin. Përshëndetim. Ne siç kemi, ndërkaq Gylsen Zhllim, avokati, ndodhet në studion tjetër. E tham dhe pak më parë, do të vazhdoj të qëndroj me ne. Faleminderit avokat. Faleminderit ju. Ka shumë detaje. Kemi një dëshmi, Flavio, të princit apo jo? Një dëshmi të plot të dhënë nga ana e princit që thot, ka qenë ora 15:20, kam shkuar në rezidencë, do të takoj. Çështja e dollapit. Po, vajzën time 3 vjeçare, pasi ishte e rëndësishme të thuaj çështje dollapit. Ndjes, ndoshta publiku nuk e di. Pra, një dollap i cili ishte boshaktisur, por ata nuk kishin në dakordsi për këtë gjë. Është një detaj jo thelpsor, por justifikon dhe arsyeton faktin që ishte në një ditë jo kur do duhet të takonte vajzën, si ka qenë rastësisht vajza aty në shoqërinë e gjyshit. Dhe thjesht ky është drejtori i rezidencës, pra për të shpjeguar pse ishte aty në një ditë kur do duhet të ishte në banesë jo për të takuar vajzën, por për të sqaruar për çështjen e dollapit. Mund se nëse po të lutem, po të lutem. Deklarata sigurisht që Flavio raporton si gazetar, nën të dhënat që ka. Sigurisht që më prezantuat edhe në këtë cilësi, kam qenë, jam dhe do të jem shumë afër familjes mbretërore. Dhe këto nuk i kam me të dëgjuar e lexuar, por i kam drejt për drejt nga princi, që sigurisht jam takuar dje edhe sot. Për këtë çështje, sepse ku e shef këtë video, pa përdorur emra, është pothuajse nuk i bën përshtypje shumë. Po s'kemi kalu këtë video si koment qytetarëve. Por ku del ke emrat, pastaj me njëherë e bën gjithë këtë burë. Zoti Spahiu, nga ana gazetare, s'ke Flavio referoje disa të dhënave që i ka dhënë vetë. Deklarime të policisë. Një video e tillë do ishim mbledhur prap qoft apo mos qoft princi. Kushdo qoft. Po më që të kemi mbledhur, mblidhemi gjithë ditën, jemi mësuar. Ka patur një marrëveshje, krejtësisht edhe një kontratë me ish bashkëshorten Elian, që do të vinte 2 orë në ditë për të takuar vajzën e vogël. Çdo ditë? Çdo ditë. Okej. Dhe në këtë orë, nga ora 15:15, ka shkuar pikërisht për të takuar vajzën. Në momentin që se ajo është në katin e dytë, ka kaluar të koridori, një nga ato raftet ka qenë e hapur dhe e levizur. Dhe i ka thënë administratorit të rezidencës, çfarë është kjo? Pra, edhe e është mbyllur, kaq. Ka shkuar të takoj vajzën, të dhoma. Dhe vajza ka qenë me gjyshin. Po, me gjyshin. Pra, në këtë rast me babain e Elia Zaharis, me Gjergj Zahari. Po. Oke. Okay. E ka takuar vajzën, për mallimi se edhe to virozat e gripit, sigurisht që ka shkuar edhe më shpesh. Dhe nuk ka patur problem deri në atë moment. Vajza tani është se për koincidencë ka lindur me 22 tetor, ditë që ka ndruar jetë mbretëresha Geraldine. Edhe emri i saj pikërisht është po. Pikërisht. Ajo sot është rreth 3 vjeç e gjysmë. Kështu që edhe kupton pak, po edhe ka qenë pranishme në momentet e dhunës vajza? Jo, jo. Ku ka qenë vajza? Në dhomë.
kanë dëgjuar ulërimin. Video është ambientet të poshtme. Po, domethënë ulërimat janë dëgjuar. Vajza e ka dëgjuar. Ja, ta shpjegoj zotit Sfaia. Çfarë për dalit e thelbja? Pra, edhe vajza i thot gjyshi ka thënë kështu. Thot një dy fjalë, vetëm dy fjalë, që sigurisht ishin tronda. Pra ofenduese. Pra gjyshi ka thënë kështu për ty. Ka thënë dy fjalë s'po i bëj të ditura. Edhe këtu më një herë edhe princi ka reaguar. Thot, a ka mundësi që të na lejësh vetëm me vajzën? I thot Gjergj, pra ish vjerit në këtë rast. Po. Ai jo që largohet, por e ofendon edhe më keq. E ne thot, ti duhet dalësh në sy duhet, pra ti duhet dalësh nga shtëpia. Tani, si mund të ndodhe kjo? Princi dhe po flasim për rezidencën e familjes mbretërore. Jo, thjesht për ta qartësuar që gjithçka ka ndodhur këtu te kjo. Princi Leka, duke dashur të evitoje gjithçka për këtë periudhë, derisa të bënte edhe seanca gjyqësore, ka nënshkruar një kontratë për sa i përket takimeve me vajzën. Me Elian. Po, me vajzën, pra, me Geraldinën. E kuptoj, mi pra, ka nëshkruar kontratën me Elian për takimet me vajzën. Para noterit, pra një kontratë, në lidhje me pasurinë që do t'i leje Elias dhe vajzës, dhe një marveshje për me shkuar në gjukat për zgjidhjen e martesës. Të dyja këto janë të noterizuara. Ok, zëtis pa ju, kur ka startuar dhuna? Kur ka filluar dhuna dhe pse? Dhuna, në këtë moment, pra, në këtë moment, pra, në këtë moment që princi i ka thënë, a ka mundësi që të dilni edhe të më lini si pas marveshjes e kontratës që kemi bërë me Elia. Dhe aty ka filluar, dhe me thënë, a i ka thënë dilë për jashtë, pra të dalë nga shpia e ti, sepse në ka disa muaj, që a i ka, me gjithë se ka rezidencën edhe pritjeve. Sa më pak teknik dhe sa më pranë qytetarë. Po, ka shumë rëndësi kjo sqarimi. Është dhunuar princi apo jo? Po, si sa është dhunuar? Në syrin e vajzës? Në koridore. Në koridore. Le të themi në syrin e vajzës se duket që s'janë kujdesur asë që vajzën ta mbajnë jashtë konfliktëve, që se i gjyshi i fletë keqë për babajnë vajzën. Aja është i dhënuar dhe i goditur, edhe ka edhe, do më thanë, ekspertim. Pra është goditur nga Gjergj Zaharia. Po. Më pas ka ardhur Elia, ju pyes sepse ka një informacion, një ekspertizë e bërë publike gjatë ditës së dielën, një ligjore, që Elia Zaharia ka shenja dhune në krahët e saj. A është goditur Elia nga princi? Edhe një gjë. Ju, unë do t'ju bëj me dije ju dhe gjithë opinionit publik. Në mënyrë kategorike se e njofë shumë mirë dhe nuk jam emocional, po jam shumë racional. Djalë, më të kulturuar, më të civil, më të mirë arsimuar,